Mozzik e vlerëson Loredanën si një mbretëresh, saqe I vendos edhe Kurorën. Loredana dhe Mozzik janë rikthyer në krahët e njëri tjetrit dhe së bashku me voglushën e tyre Hanën, po jetojnë ditë të shënuara. Pas udhëtimit në Milano dhe Dubai, ato janë rikthyer në vendin e tyre që po I kalojnë ditët së bashku. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet I pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Teksa punojnë e bëjnë qef, megjithatë nuk e kanë pranuar me gojën e tyre që janë bashkë. Postimet në rrjetet sociale kanë bërtitur me të madhe që ato janë rikthyer në krahët e njëri tjetrit. Madje as çifti vetë se ka më as pak problem që dhe të tjerët ti publikojnë, siç ishte kjo video e fundit që na e zbukuroi ditën. Mozzik dhe Loredana shfaqeshin në shoqërinë e miqshve dhe nuk e dini që po filmoheshin teksa reperi I vendos në kokë një kuror partnerës së tij, siç I ka hije. Thank you.